Gazetari i zërit të Amerikës, Ilir Ekonomi, kthehet sërish në Tiranë për të promovuar një tjetër libër. Gazetari i kthyer në shkrimtar shpenzoi një paraditë të tërë me vizionin e pasdites për të na treguar mbi këtë libër të titulluar Pushtimi. Shumë kritike kanë cilësuar këtë zhanër të zgjedhur si një risi për letërsinë, por edhe për historiografinë shqiptare. Dhe momentet historike, të sjella në formë që tani përbën stilistikën e ekonomit, kanë bërë që libri Pavarësia të shitet në më shumë se 8000 kopje. Ajo që godet është aftësia e tij për të fulumtuar dokumente të pa eksploruara më parë në libraritë të ndryshme të shtetit më të fuqishëm në botë. Pikpamjet e përfaqësuese të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipërinë e para pushtimit italian janë dhe tema e këtij libri. Fal këtij libri, lexuesit dhe të interesuarit do të kenë mundësinë të plotësojnë puzzle-in e historisë moderne shqiptare. Faleminderit edhe një herë që vendoset të jeni me ne pjesë e vizionit pasdites jashtë studioveve të emisionit ton për të folur për librin tuaj më të fundit, Pushtimi, i cili vjen në një moment shumë interesant për historinë shqiptare. Ju keni vendosur që pas dy titujve të parë të botoni një libër të ri dhe këto detaje do na rrëfeni gjatë kësaj bisede me ne. Kështu që faleminderit edhe një herë, do flasim për pikërisht për pikpyetje që mund të kenë lexuesit, të cilët kanë lexuar dy titujt e parë dhe duan të shohin se çfarë sije ka ky titull. Po, unë sjell me këtë votim në fakt ashtu siç thatë ju, është një temë e trajtuar mjaft, po unë sjell këndvështrimin e një amerikani për pushtimin e Shqipërisë. Është fjala për diplomatin amerikan, shefin e misionit diplomatik të Amerikës në Shqipëri, Hugh Gladys Grant, i cili erdhi këtu në vitin 1935. Si ambasador ose ministër, siç e thoshin atko, dhe u detyrua të largohej në vitin 1989 pas pushtimit të Shqipërisë. Disa nga figurat që ju trajtoni dhe në një farë mënyre kalon në një nivel tjetër trajtimi historisë që bëni ju, janë të mirë njohur edhe nga dy librat e mëparshëm ku ju disa nga ata i prezantoni për publikun shqiptar dhe në këtë mënyrë bëhet pak më thjesht për t'i kuptuar. Sa e rëndësishme është historia lexuesit shqiptar të sillet në një formë më lehtësisht përtypshme. Po gjithmonë qëllimi im ka qenë që historia të jepet në kontekst, jo e shkëputur. Dhe unë jam përpjekur që edhe në këtë rast pushtimin italian ta sjell në një kontekst më të madh. Kam bërë një ekspozë të gjatë për raportet e Grantit, për rrëfimin e Grantit, e cila na jep një shpjegim se pse ndodhi pushtimi italian. Cilat ishin arsyet që Italia pushtoi Shqipërinë. Ky është një 40-50 faqe në libër, ndërsa pastaj unë thjesht prezantoj raportet e ministrit amerikan Hugh Grant në Shqipëri. Dhe unë mendoj se kur lexuesi shqiptar lexon atë që ka shkruar Granti, ai do të shikojë se Granti është mjaft objektiv për atë që ka ndodhur. Për disa arsye, para sepse amerikanët nuk kishin shumë të përfshirë në ngjarjet e Ballkanit në atë kohë edhe në Europë bile. Amerika nuk kishte ndërmend të hynte në një luftë, ata ndiqnin politikën e neutralitetit, pakti i neutralitetit siç quhet, që nuk i lejonte amerikanëve për shkakun të ndihmonin demokracitë perëndimore me armatime. Dhe amerikanët ishin larg këtyre gjërave. Kështu që dhe Granti pasqyron pikërisht këtë politikë të Amerikës. Ai qëndron
i ftohtë ndaj gjërave, i ftohtë ndaj pushtimit amerikan, pushtimit italian të Shqipërisë. Dhe për këtë arsye, unë mendoj se rrëfimi i tij ka një vlerë, kjo i shton vlerë rrëfimit të tij sepse ai është i larguar pra nga këto gjëra dhe pra për këtë arsye është dhe objektiv, është i sinqert dhe aty mëson pra shumë gjëra në mënyrë të paanshme lexuesi shqiptar. Një nga momentet që ngrep pyetjen e parë është momenti i pushtimit, pra akti 7 prilli është ajo që ngret debat, siç ngrenë data të ndryshme në Shqipëri. A jemi drejt zhveshjes nga ky lloj misticizmi kësaj date, kush ka bërë çfarë dhe a ofron dëshmia e Grantit të rast objektivitetin e dur? Po si gjithmonë histori ka pikpamje të ndryshme, nuk ekziston vetëm një pikpamje e vetme, por Granti mendoj unë shton këtu, shton gjëra të reja, shton diçka të re, shton pikpamjen e amerikanëve lidhur me pushtimin e Shqipërisë. Por unë do të thosha se në historinë e grafin shqiptare po ndodh një fenomen, ajo po bëhet gjithnjëherë më objektive. Ka zhvillim sepse ka prurje të ndryshme, ka ide të ndryshme në këtë miks të madh idesh. Nuk është më si përpara që kishte vetëm një ide. Kështu që këtu edhe figura e Zogut ka fituar një përmas të re, është rivlerësuar, por rivlerësohet vazhdimisht. Kështu që unë mendoj se ka një zhvillim, ka një mënyrë më objektive të trajtuarit të gjëra. Po sidoqoftë, ashtu siç ndodh në çdo historiografi, edhe në historiografinë shqiptare, mendoj se po hyn pikpamje të reja. Flasim pak për pjesën dokumentare, sepse është ajo realisht që i jep kumtin vërtetësisë në një farë mënyrë të historisë. Ku jeni bazuar ju për të sjellë këtë botim? Unë jam bazuar kryesisht në dokumentet e Departamentit të Shtetit, dokumentet e Arkivit Amerikan, konkretisht raportet e Grantit, unë i kam gjetur para disa vjetësh, në vitin 2010, kur bëja kërkime për një tjetër libër, kur hasa me këto raporte u habita se si kishim një rrëfim kaq thellësishëm të pushtimit dhe kjo ishte diçka e pa eksploruar nga historianët. Edhe mendova se ishin dokumentet pikërisht ato që i duhen lexuesit shqiptar, pra që historia të mos tregohet më me klishe ose me parrulla edhe me fantazi, po të tregohet në bazë të dokumentave dhe e mira është se Granti është shumë pranë burimit, si thua. Për arsye se dokumentet e tij janë autentike, ato janë shkruar disa javë pas pushtimit dhe në bazë të shënimeve që mbante ambasadori amerikan. Kështu që këto janë nga ato dokumenta që janë mjaft shumë afër burimit, janë shumë originale, shumë autentike. Dhe prandaj unë i vë rëndësi të madhe dokumentit se sa rrëfimit ose kujtimeve. Dhe ato që tregon Granti në fakt nuk janë kujtime, po janë raportet e tij për Departamentin e Shtetit që karakterizohen nga një objektivitet dhe skrupulozitet maksimum. Prandaj këto dokumente mendojnë se kanë vlerë. Në stil, në këtë libër, do vazhdojmë të jemi në niveli deskriptiv, po jo shumë i rëndë historik, si në dy librat e më parë, Fajkonicën dhe Momenti i Pavarësisë, apo keni lëvizur pak nga stili, pasi duhet të thënë që një nga arsyet pse ju keni shitur dhe 8000 kopje tek Pavarësia, është pikërisht se ju keni një stil që është i përtypshëm nga çfarëdo lloj lexuesi, jo vetëm lexuesi që e shiton pas historisë. Po, unë gjithmonë i përmbarëm metodës time, unë jam gazetar, nuk jam historian dhe këtë pranoj dhe unë duaj që lexuesit të shkoj të fakti historik në përmjet një leximi të këndshëm, të rrjedhshëm, si thua. Unë kam atë stilin tim dhe këti stili jam përmbajtur dhe të ky libër. Natyrisht Granti, raporti Grantit është i pandryshuar, së si që është, por në përkthimin tim unë jam përpjekur që ta jap atë sa më të qartë për lexuesin, sa më të rrjedhshëm. Ndërkohë, si thash, unë kam edhe një ekspoze të gjatë që flet për sfondin e pushtimit, si erdhi pushtimi italian. Dhe aty ka gjëra që unë mendoj se e tërheqin lexuesin drejt asaj që unë dua t'i them, drejt kumtit tim. Për shembull, aty flitet për ndërtimin e legatës amerikane në Shqipëri. Është një informacion që nuk është sjellë ndonjëherë, besoj,
se si Amerika vendosi të ndërtoj një ambasadë në Shqipëri, një legat në Shqipëri. Dhe ishte era e parë që Amerika ndërtonte një legat jashtë vendit. Përse se deri atëherë Amerikanët i mernin me qira ndërtesa dhe aty ngrinin flamurin Amerikan dhe i quanin ambasadë. Spjegohet këtë moment pse u morë këtë vendim? Sepse ministri asaj kohë, flasim për vitin 1927, Charles Hart, ishte një njeri shumë energjik dhe nguli këmbë pranë Departamentit Shtetit dhe pranë Kongresit Amerikan që t'i jepeshin fonde për të ndërtuar një legat në Shqipëri. Sipas tij, asnjë nga ndërtesat e Shqipërisë asaj kohe nuk ishte denjë për të ngritur mbi të flamurin Amerikan. Dhe kështu u vendos që të ndërtohej legat dhe kushtoi $110,000 që të asaj kohë, që sot duhet të jenë rreth 1 milion e gjysmë diçka e tillë. Ishte një sasi e konsiderueshme parash për Shqipërinë dhe Harti përdori nxënësit e shkollës së Fulcit në Tiranë për të ndihmuar në ndërtimin e ajo shkollë financohej nga kryqi kuqe në atë kohë për të ndihmuar në ndërtimin e legatës. Dhe të gjitha drasat erdhën të paketuara nga Amerika, xhamat, hekuri, çdo gjë. Dhe ndërtimi i ambasadës përfundoi në vitin 1930, kur tashmë ambasadori ishte Herman Bernstein. Dhe mbreti Zog për herë të parë shkonte të vizitonte një legat të huaj. Kur u bë përurimi, ajo ishte ngjarja më e madhe sociale e Shqipërisë të së kohës. Kishin ardhur personalitetet më të mëdha, foli Bernsteini, foli dhe mbreti Zog. Bile Bernsteini kishte porositur Departamentin e Shtetit, kishte kërkuar Departamentin e Shtetit që nëse në një anije e marinës amerikane ndodhej në Adriatik, mundësisht të vinte në portin e Durrësit. Unë nuk e di se si ndodhi, erdhi apo jo. Por ka pra detaje të tilla që mund ta tërheqin lexuesin dhe ta fusin në këtë atmosferën e kohës, në mënyrë që ai ta kuptojë më mirë se ç'po ndodhte. Marrëdhënia me Amerikën është shumë e ngushtë, ne dimë kemi një qasje shumë pozitive, pothuajse natyrale. Edhe për faktin se kam pas, sipas njohjes që kemi ne, kanë qenë presidentët amerikanë ata që kanë shtuar përpara kauzën qoftë shqiptarisë si Shqipëri, por edhe në raport me Ballkanin. Këto hapje të dokumenteve, demistifikimit në një farë mënyrë të dokumenteve që janë të mbyllura me kyç, që shumë nuk janë hapur akoma. Sa më shumë sa i japin prap oksigjen kësaj lloj marrëdhënie. A fitojnë shqiptarët më shumë për të luftuar edhe me atë bashkëllëgun 45-50 vjeçar që po, është një pyetje interesante. Unë them se po, i japin hapësirë, po unë do ta vija theksin te një gjë tjetër që shumë njerëz mendojnë se marrëdhëniet me Amerikën filluan tani, pra para 20 vjetësh me ardhjen e James Bakerit në Tiranë me fjalimin e tij të famshëm. Në fakt nuk është ashtu dhe nga libri im ju do të kuptoni për shembull se Granti kishte marrëdhënie jashtëzakonisht mira me shqiptarët. Ai kishte marrëdhënie shumë të mira me mbretin Zog dhe kishte një simpati reciproke mes tyre. Nëse do ta lexoni librin, do të shikoni që Granti shpeshherë i referohet Zogut dhe i referohet dhe shqiptarëve si dashamirës të Amerikës. Bile, në vitin 1938, Granti na informon se Zogu kishte ndërmend të shkonte në Amerikë në vitin 1939, një vit më vonë, për të marrë pjesë në panajirin e famshëm të New Yorkut. Por kjo nuk ndodhi natyrisht për shkak të pushtimit dhe ndoshta për shkaqe të tjera. Por sidoqoftë, marrëdhëniet që atëherë ishin mjaft të mira me Amerikën dhe kjo mund të kuptohet edhe nga rrëfimi i Grantit, nga dokumenti që ai paraqet. Për shembull, ai tregonte se sa keq i erdhi shqiptarëve kur ambasada amerikane, legata amerikane në Tiranë u detyrua të mbyllej për shkak të pushtimit italian. Përshkruan një takim me disa krerë fetar të Shqipërisë, njëri për të cilëve u përlot kur u nda me Grantin. Po kështu një takim interesant me Pandeli Evangjelin, që ishte që kishte qenë kryeministër i Shqipërisë. Një takim mjaft emocional që tregon për ndjenjat reciproke mes dy vendeve. Dua të them që kjo lloj miqësie, kjo lloj simpatie mes dy vendeve nuk është se filloi 20 vjet më parë, por ka ekzistuar edhe atëherë. Ju
keni pas mundësi ta shikoni në prizmin e dokumenteve të Departamentit të Shtetit Amerikan, por janë dhe dokumentet cilat kanë drejtuar këto momente, por shumë pak. Si e shihni këtë boshllëk në trajtimin e historisë nga 12-ta deri në 45-ën e themi? Ka shumë pak libra për këtë fazë të parë të zhvillimit 30 plus vjeçar të shtetit shqiptar. Po, unë mendoj se Shqipëria ka kaluar në për periuda luftash pa qëndrueshmërie të madhe dhe shumë dokumenta janë zhdukur, me thënë të drejtën. Nuk gjenden më dokumenta mjaft të çmuara të historisë. Kështu që unë jam për atë që ne të studiojmë shumë atë që ka thënë bota për ne, pra dokumentet që janë nëpër arkivat e huaja. Dhe ky është, me thënë të drejtën, një nga përparësitë mia. Unë shkoj shpesh në arkivin amerikan, jam bërë një lloj koleksionisti padashje i gjërave të ralla, i dokumenteve të ralla, e marr dokumente nga arkivi austriak, nga arkivi italian. Them se në këto vende ka një bollëk aq të madh dokumentesh sa që është e paimagjinueshme, por unë mendoj se mungojnë forcat për të shfrytzuar ato. Studimi kërkon kohë dhe para. Ne nuk kemi shumë kohë që kemi dalë nga izolimi. Janë vetëm 20 vjet. Kështu që ekziston pra një perspektivë shumë e madhe, mendoj unë, për ta studiuar historinë e Shqipërisë mbi bazën e dokumenteve të reja të panjohura deri më sot që flenë në për arkiva. Cili është qëllimi që ju nga një karrierë kaq e gjatë gazetarie vendosni që ta pasiononi dhe t'i dedikoni shumë historisë që keni bërë këto vite fundit? Gjithmonë ka qenë koncepti im, perceptimi im se studimi i historisë të ndihmon që të jo thjesht të parashikosh të ardhmen, po të njohësh të tashmen dhe të dish se si do të jetë ky popull në të ardhmen dhe çfarë do të jetë Shqipëria në të ardhmen. Dhe shumë fenomene që ndodhin sot, për shembull në politikën shqiptare, ne mendojmë se janë thjesht të sotme ose janë pasojë kësaj, pasojë asaj. Në fakt po të studiosh historinë shumë viteve më parë, për shembull 100 viteve më parë, do të shikosh se të njëjtat fenomene kanë ndodhur dhe atëherë. Por ato duhen treguar, duhen rrëfyer që njerëzit të kuptojnë se cilët kemi qenë ne dhe cilët jemi sot. Po gjithsesi, mua më ndihmon studimi i historisë, është një kuriozitet shumë i madh në radhë të parë, më ndihmon për të kuptuar të tashmen dhe për të shpjeguar se ku mund të jetë Shqipëria në të ardhmen, cila është perspektiva e saj. Por nuk është pak problematike duke e njohur shqiptarët këtë pjesën që në 100 vjet ne nuk kemi bërë shumë avancime në pjesën politike të parlamentit, po të referohemi dhe citimeve që keni bërë ju në letrat e Fajkonicës, kujtimet e Fajkonicës, operohet me të njëjtin kut, le të themi. Çfarë do thotë për shqiptarin e sotëm kur shef që avancimi është shumë i pakët, vetëm teknologjia ka ndryshuar? Po, unë nuk do të thosha që avancimi është i pakët, por Shqipëria ka një histori të ndryshme nga vendet e tjera, në kuptimin që Shqipëria u krijua si shtet vonë, për arsye që dihen, për arsye historike, për arsye të pozitës së saj shumë të lakmuar gjeografike. Shqipëria u shkel gjatë luftës së parë botërore, ndodhi pushtimi italisht fashiste pikërisht për këtë arsye, sepse Shqipëria shihej si një port për shtrirjen e Italisë në Ballkan. Pastaj erdhi komunizmi, një periudhë deformimesh gjigande, deformime shumë të mëdha. Kështu që historia e Shqipërisë është një histori e vështirë, mendoj unë. Nuk është se populli shqiptar nuk ka ecur mjaft ose nuk është përpjekur. Përpjekjet kanë qenë shumë të mëdha, por unë mendoj se është disa gjëra determinohen nga gjeografia, nga gjeopolitika dhe ne Shqipëria është, si thua, në një udhkryq shumë të rëndësishme dhe shumë strategjik për fuqitë e tjera. Dhe mendoj se kjo ka qenë një nga arsyet që duket sikur zhvillimi ka qenë ngadalë, por tani për shembull Shqipëria ka një perspektivë, unë mendoj, të shkëlqyer. Shqipëria është anëtare NATO-s, shumë shpejt mund të hyjë në Bashkimin Evropian dhe do të bëhet një vend normal si gjithë të tjerë. Për të kuptuar rëndësinë e disa nga figurave kryesore, vlen libra si tuaj, dhe një nga personat që ju e thatë dhe pak më para gjatë bisedës është figura e mbretit Zog, por edhe disa figurave tjera. Po këthemi tek mbretit Zog, sa i është shumë interesant.
Si është ministri Grant, ambasadori Grant, figurën e mbretit Zog dhe shkaqet që quan drejt pushtimit? Unë mendoj se ministri Grant e shikon Zogun me një farë simpatie, por ai ka dhe kritika ndaj Zogut. Me një farë simpatie, sepse ai mendon se Zogu ishte nën një trysni të jashtëzakonshme italiane, dhe nuk është se italianët vendosën për ta pushtuar Shqipërinë me një herë, po është një zinxhir gjërash, thot ai, që çuan në pushtimin e Shqipërisë. Synimet italiane ishin shumë të hershme, dhe nuk erdhën vetëm në vitin e fundit, kur ata vendosën përfundimisht që do ta pushtonin Shqipërinë, do thonë në vitin 1938. Pra Granti e shikon Zogun me një far simpatie që u përpoq për ta modernizuar Shqipërinë, u përpoq për ta bashkuar Shqipërinë, për ta bërë një shtet unitar, dhe në fakt ja arriti. Mirë po u detyrua të ikë për shkak të rrethanave. Ndërsa nga ana tjetër Granti e kritikon Zogun sepse vitet e tij të fundit ishin vitet e një ekstravagancë në kohën kur populli vuante urie, për shembull. Dhe një konstatim tjetër interesant i Grantit është se Zogu e luajti fort atë kartën e tij. Ai, si thosh, i shfrytëzoi italianët në maksimum, e shfrytëzoi paranë italiane në maksimum. Mirë po, ai shpresonte që pasi ishte zhytur në borxhe shumë të mëdha, shpresonte që do të fillonte një luftë botërore shumë shpejt, dhe shpresonte që Italia të përfshihej në këtë luftë botërore dhe të humbte. Dhe në qoftë se Italia humbte, atëherë borxhet e tij do të shuheshin përfundimisht. Por këto plane të Zogut nuk kanë. Siç e ndodhi, vetëm se Zogu nuk ishte më lojtar. Italianët do treguan më të shpejt dhe ndërhyjnë e pushtuan Shqipërinë. Zogu i ku. Zoti Gëromi, faleminderit edhe një herë që ishit me ne dhe na kushtuat s'ka shumë kohë dhe na dha disa nga detajet, të cilat normalisht duhet t'i zbulojmë më në detaj duke lexuar librin. Faleminderit.